pra qesin rëndin shpërgi për jetën, ndërkohë që ngelet e nikëm, personi cili është zhdukur dhe nuk ka asnjë gjurë për të, nuk dihet, ende nuk ka asnjë të dhënë sa i takon këtij shtetasi. Personi i tretë i zhdukur që ka qenë së bashku me gazetarin Alfred Lela, çfarë përfaqësonte ai? Ka qenë flitet që ka qenë një alpinist apo jo? Po, të paktën informacionet paraprake bëjnë që ka qenë bëjnë me dije që ka qenë një alpinist, megjithatë nuk ka se di më ende identitetin e personit i cili ka qenë me ta. Se ka qenë në këmbë, po ka qenë së bashku me ta në makinë, ka dalë në mendje kur makina shkitur në rrugën në zonën teksoni që është zonë të jetë rëzikshme, e sa i takon rëzikshmëris dhe pjersisë të zonës, në zonën e Munellës, në zonën e Gjegjanit, në Pukë, me gjitha të paktën, si për sa i takon gjëndës shëndetësore, paraqesin rëzikshmëri për jetën dhe kjo është doza lajmi mirë në të gjithë të ngjarje të aksident tragjik që ka përfshirë gazetarin Lela së bashku me personat e tjerë që ftonë. Ke informacione se ku ndodhet në këto momente gazetari Lela dhe dy personat e tjerë? Me informacione se unë kam të transportohet nga zona e Gjegjanit, në zonën e Munellës nuk është regjistruar aksidenti, po transportohet në drejtim të qytetit Pukës, në zonën në spitalin e Pukës për të marrë ndihmën e parë mjekësore, nëse ka nevojë për ndihmë mjekësore, dhe besoj që do të jetë edhe para oficerit policisë për dhënë dëshminë e tij, sepse ka qenë vetë ky person i cili ka njoftuar forcat e policisë për aksidentin e ndodhur dhe më pas janë procedurat që do të ndiqen edhe nga policisë me qëllim kërkimin e personit i cili është dukur dhe nuk dihet deri në këtë moment identiteti. Për çfarë arsye ndodhej gazetari Lela dhe dy personat e tjerë në këtë zonë të thellë malore Ergys? A kishin shkuar për ndonjë telereportazh, a diçka tjetër, pra kush ka qenë motivi? Të një organizatë besoj që promovimi i zonës në zonën e Munellës besoj që ka qenë motivi kryesor, por nuk është se e kemi të konfirmuar se cili ka qenë arsyeja pse ndodhej në zonë. Ergys Kafaja, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollën në studio për këtë ngjarje të fundit të ndodhur në zonën e Munellës në Pukë. Shkojmë në këto momente me transmetimet tona, do rikthehemi sërish së bashku në orën 23:00 minuta me edicionin informativ.